shumë shpejt Big Brother VIP-4 do startoj. Spektakli që bën bashkë në një shtëpi emra të njohur publik për më shumë se 100 vit, tashmë është bërë një fenomen që tërheq vëmendjen e audiencës shqiptare dhe ndërkombëtare. Në edicionin e këtij viti, përflitet se do të marrin pjesë një grup i përzgjedhur artistësh dhe personazhesh nga fusha të ndryshme. Një nga emrat më të përfolur si banor i Big Brother ka qenë Janë Zerka, por duke qenë se së fundmi është bërë baba, planet mund të kenë ndryshuar. Sa u përket kesmajlse të tjerë, disa nga emrat e përfolur janë Davi dhe Dori, dyshja e Six Fare, si konkurent i vetëm. Visja Nuk Cenaj, Cubi Mektaj, Engina Sufi, Sara Hoxha, Castro Zizo, Eugen Bushpepa, Bledi Beqiri, Ritvana Fetaho, Rinjan Leka. Kujtojnë që para disa kohësh producentja e Big Brother, Sara Hoxha, ka ndarë në rrjetet sociale kafen e saj të mëngjesit, ku shkruhet Big Brother Vit 4 po vjen, por nuk e ka specifikuar datën se kur do të fillojë.